i divorceve. Keni një përgjigje ndoshta për gjetur shkakun kryesor? Në fakt ka një trend në rritje të divorceve gjatë viteve të fundit. Unë kam 18 vjet, është viti 18 që merrem me procesin divorcit në tërsi, në zyra qendra family ndjek diku te 200 raste divorce, 200 pak raste divorce gjatë vitit. Dhe jemi goxhan brëndësit, domethënë dinamikave të një divorci. Ka një rritje që konsiderohet që është normale kundrejt zhvillimit që ka pasur shoqëria. Kjo trend i rritjes së divorceve është krejt normale, është diçka që është e pritshme, është një trend në rritje në të gjithë botën në fakt, nuk është një gjë që ndodh specifikisht në Shqipëri. Kështu që duhet kuptohemi që me zhvillimin e shoqërisë, me dinamikat, me ndryshimin e dinamikave vijnë edhe këto problematika. Për të mos thënë, gjithashtu që neve kemi disa specifika si shoqëri kundrejt vendeve të tjera, siç është për shembull emigracioni, fakti i cili ka ndikuar në rritjen e divorceve, siç është gjithashtu problemet financiare që neve kemi apo vështirësitë ekonomike, që është gjithashtu një faktor në rritjen e divorceve. Shtuar kjo, apo mbivendosur këtu, edhe probleme që neve kemi pasur tradicionalisht të mënyrës se si familia funksionon, që ka të bëj me dominancën e mashkullit brenda familjes, që ka të bëj me mënyrën se si familia funksionon në tërsi edhe se si femra ka kërkuar nga mashkulli që të nënshtrohet, dhe me thënë këto problemet që i kemi pasur historikisht dhe që vit pas viti dalin më shumë në pa, duke qenë sepse edhe femra është zhvilluar ka shumë marrë një status më të lartë. Dhe femra është ka krijuar pavarësi dhe kjo pavarësia padyshim që sjell edhe tjetër qasje brenda familjes dhe tjetër kërkesa të femrës brenda familjes. Kështu që besoj që kjo është një kështu tablo e përgjithshme. Nuk mund të themi që është kjo problematika apo kjo tjetra që sjell specifikisht divorcin. Duhet kuptojmë që në një familje ku dinamikat prishen, ka disa faktorë që i mbivendosen njëri tjetrit që partnerët të shkojnë deri në vendim.